A je pjesë e ndonjë menaxhmenti? E, jo. Je i lirë? Jam artist Me kriju çka don. Po, kam menaxher për organizimin e datave. Do me thonë, me ato edhe këshillona edhe konsultona shpeshherë, por që menaxher për me menaxhu tamam nuk kam. Edhe s'po besoj që kam me pas. Deshta me të pyt ma mirë me menaxher apo pa menaxher? Ka kohë për artista, ka faza. Faza kur duhet menaxheri edhe faza kur ti je i pjekur mjaftueshëm edhe e ki përvojën e duhun për me vazhdu edhe vetë. Kështu që mendoj që faza e vet, faza e jem fillimit ka pas nevojë. Tash nuk kam nevojë. Ndryshe nga estrada, Bardhi po ec komplet në një kahje tjetër. Kur jemi tu ndëgju Tupana, Lemonada, Bardhi vjen me Falma, me një baladë. Fiks për qëtë arsye ku po, po. Do të thotë nuk e ndjek fare turmën. Nuk po du me ndjek turmën, realisht tash masi jam pa njerëz që më tregojnë çka me bo, po du me bo çka çka kom qef vetë. Kush s'ka bo për bana, bre Bardh? E, u lidh shumë mirë që atë. Se une nuk pi barna. Meqë ra fjala. Nuk pi kurrë barna. Atëherë është e kundërta asaj që... As kur më dhem kryt, do me thonë, jem kundër paracetamolit, ose s'po përmendi jam, nëse në është të s'bën. Jem kundër barnave në përgjithësi. E ku të vjen inspirimi me shkru diçka kundër asaj të cilës ti s'e përjeton? Po, s'ka lidhje. Na jena... Qysh rimon është okej. Po, na jena njerëz që muna me shpreh emocionin tonë ose dikuj tjetër. Kjo kangë ishte si për eksen. Ashtu diçka është tema, po. E kur e shkru një tema, ja spjegon Sarës qyre Sarë, se nuk jam, nuk jam tu jo. shkru për përjetime. Po më lidhet. Në fillim, po, kena pas kësi diskutime, pak a shumë për kongët e vjetra. Po. Se unë përdori shumë terme specifike. Për shembull, një kongë tjetër që ka me dalë është dy muj pa të pa. Për shembull, është term shumë specifik edhe të bën me dyshu që kanë s'e ke pa që dy muj. Ose diçka e tillë, po jo. E din që unë shkruj edhe, edhe për artista tjerë, kështu po. nuk është veç. Cila është një kongë që ti e ki shkru edhe nuk e din audienca, që është shkru prej teje? Lot. A mundesh me përmen një, apo... O, sa sh... Kom shkru kogja shumë, për kogja shumë artista. Zakonisht është edhe emni aty poshtë, po njerëz nuk e lexojnë. Po tash, secili nuk e lexon, po njihet që ndonjëherë menon pse ndoshta ja kom jap si tekst, se ka shpërthy. Po, ka shumë që kanë shpërthy, po nuk i kom ra pishman. Shumicën e kohës se ja kom bo për to, që aty për që aty edhe.